Prindërit dhe nxënësit e shkollës nënvjeçare në Bishtkamës të Durrësit kanë protestuar për mbylljen e shkollës. Ata shprehen se informacionin që kjo shkollë do të mbyllet e kanë mësuar vetëm në nisjet e vitit të ri shkollor. Prindërit shprehen të shqetësuar pasi fëmijët nuk mund t'i dërgojnë në fshatin që rreth, sepse janë të vegjël dhe nuk mund të qëndrojnë rrugëve. Ata kërkojnë marrjen e masave, pasi fëmijët të tyre po humbasin vitin e ri shkollor, ndërsa theksojnë nga drejtoria rajonale e arsimit parauniversitar se shkolla do të shembet ose do të ndërtohet e re. Na kanë thënë se do ikim nga shkolla këtu për të shkuar në shkollën e Sarretit, kur një kohë shkolla këtu ekziston. Tani na kanë thënë se shkollën do e bëjmë restruksion. Ne nuk kemi as të bëjmë pa me këtu se shkolla duhet për restruksion. Ne nuk jemi ku në shkollë për të rregulluar. Tash ne po kujtojmë mësimin para syve se sa i vin rrugëzgjidhje. Unë për vete kam bëjtu mësimin, edhe gjithë ta prindë që janë tu, asë një nuk e pardonë për të shuk kalamaj në shkollë. Për arsye pse, klasa 9 rinë t'jene o e 2 mësim, se ka 6 orë 7 orë. Dë rinë fëmija i klasës parë, t'jene o e në 2 në klasë. Edhe një gjonë që në ka pas ngellë, ta po në heqen në mënyrë abuzive. Kërë them në mënyrë abuzive, e shë këmë abet nuk e shu bot tak tak, vendimin e solën fshetas tak tak, ta shpet e shpet. Ne kemi dëshirë që këtu të shtohet diçka më shumë, të shtohet edhe një çerdhe, se ka çifte të tri që janë martu tashi. Si vjetë, na lajmëron vinë mërnin librat, erdhem, na thanë që ditën e hënë do mbledhen kalamajt të stacioni i flagës, dhe më dhënë i qender, për t'i quar në qerret. Pa asë një loj komunikimi zyrtar. Për mbi gjitha problematika që ka mbyllja kësaj shkolle, një ndër problematikat, jo gjithë ne jetojmë qender flagë. Jetojmë Bishkamës rreth 1 ose 2 kilometër larg nga qendra. Që do të thotë, autobuzi nuk do e marrë mundimin as të vinë për shtëpia. Fëmit janë nga klasa parë deri në klasë, nuk ka asnjë komunikim zyrtar. Tjetër tjerë thonë nuk do bëhet kurrë dëshembet, është thjesht një manipulim që po bëhet banorëve. Është një gjë shumë absurde sot në 2024 me mbyll shkollën këto. Më mirë me shkrim fshatin, këtë sa me mill shkollën, na nuk jetojmë, unë nuk e qej për veti. Pas në një mund, na fija ta njësin pa shkollë. Pas protestës para shkollës, një përfajsie prindrëve zhvillua një takim me drejtoreshën e zyres vendore të arsimit, e cila informoj banorot se shkolla do të rikonstruktohet, prandaj është nevojshme zhvendosja e nxënësve përkohësisht. Shkolla do rikonstruktohet për shkak të kushteve të mira të përshtatshme për zhvillimin e mësimit. Për këtë arsye është bërë dhe transferimi në nxënësve. Ka, nuk kam pas kohë ato? Si? Kam pas kohë të donë verën, apo të qenë pushime në përësorte? Se nuk i njërë nga drejtoria. Që prej ditës së hënë, 120 nxënës të fshatit Bishtkamës nuk kanë zhvilluar mësim dhe janë në pritje të një vendimi për të ardhmen e tyre.